Ndërsa po kthehemi tani tek qendra klinike universitare, ku atje kolegja afërdit Duraku së bashku me kameramanin Fatos Veseli dhe me infektologun Sali Ahmeti, janë duke na pritur neve tani të sjellin treat e fundit, pra se si kemi gjendjen me COVID në vendin tonë. Mirëmëngjes, afërdita, nëse po na dëgjoni. Po, pa tjetër Merita, mirëmëngjesi juve në studio, mirëmëngjesi edhe nga unë të gjithë shikuesve tonë, të cilët janë duke në ndjekur tash, ndërsa unë jam këtu të klinika e sëmundjeve në gjitëse, do të bëj një intervjis me doktor Sali Ahmetin, i cili do të na informoj për gjendjen aktuale për pacientët të cilët janë brenda të hospitalizuar dhe do të sigurisht e pashmangshme do tjetë edhe thirrja tip që të jemi të kujdesshëm, mbas edhe më të kujdesshëm se këto ditët e fundit. Mirëmëngjesi, doktor. Mirëmëngjes. Doktor, po i nisim kështu, si është gjendja e pacientëve të cilët janë të hospitalizuar dhe sa është numri tyre? Po ne sot kemi gjithsej 79 pacientë hospitalizuar në klinikë, prej atyre 47 janë me oksigenoterapi, ndërsa dy prej tyne janë me respirator me modulin CPAP. Përgjithsisht kemi pacienta tran, një numëri konsiderushëm i tyre, por me gjithate aktualisht jo në gjendje kritike. Gjendje e pacientve është rëndume, por e menagjushme dhe ne po bojmë përpjekit e mundshme që gjendje shëndetësore tyre të përmirësohet. Në 24 orëshin e fundi, si që dini, patëm 3 raste të vdekjes dhe 118 raste të infektuara. Ky numër në rritje është si rezultat i testimeve që po bëhen në numër më të madh, apo vërtet ka më të infektuar këto ditë në Kosovë? Gjithsesi që numri i rasteve, shtimi numri të rasteve është arsy edhe e shtimi të numri të testimeve, si do qoftë ne nëse logaritim si përqindje e atyre rezultateve pozitive në raport me numrin e testumve, nuk është kjo shifër e madhe, diku po më duket është 13-14%, për derisa ne në mujtë e ma pashe me kemi pas për disa dita po javë, kështu mesatarën e rezultateve pozitive deri në 50% në raport me numrin e testumve, si do qoftë ne pas një periudhe qetësia relative nëse mund themi, javën e fundit kemi një shtim të numrit të rasteve, si do qoftë kjo shtim është i rasteve që ka nevoj për spitalizim, si do qoftë kjo numër nuk është ndo një rritje shumë e madhe, është një rritje e letë, rritje e pritshme që besoj që naturisht ka ndiku edhe pak hapja jonë, hapja shkollave, hapja fakulteteve, ardhja, hapja ndaj vendeve tjera, gjithsesi që kanë ndiku në shtimin e numrit të rasteve. Kemi, po, doktor, kemi në pas rastet që kanë ardhur nga jashtë, bashkë nga situanë dhe që janë trajtuar këtu? Ne kemi një numër të konsiderushëm të rasteve, pra javëve të fundit kemi pas edhe bashkë adetarë tonë të cilët kanë arë naturisht për vizita në familjet e tyre. Gjithsesi që ne kemi edhe pacient aktualisht shtrim, personat e cilët kanë marë infekcionin pasi që kanë arë prej vendeve të jashtme për vizit në familjet e tyre. Kemi, doktor, kemi raste edhe nga shkolla që na vinë për çdo ditë të infektuar, në mesin e tyre mësimdhënës, por kemi edhe nxënës. Si do qoftë, me qenë se nxënësit e kalojnë në forma më të lehta, ne nuk kemi numër shumë të konsiderushëm të nxënësve të cilët kërkojnë spitalizim, por kemi numër të konsiderushëm të tyre të cilët rezultojnë me pozitiv. Si do qoftë, kjo është e pritshme, por unë kisha me thanë se ne kemi aktualisht, me gjitha te, ne, edhe pse kemi një rritje të lehtë e numrit të rasteve, mendoj se jemi për nga numri rasteve mas miri në rajon dhe për shumë vende tjera të ashtë evropiane, por kjo nuk do të që nas një mënyrë ne në relaksoj, në boj që ne të hupim vëmendje nga respektimi i masave mbrojtëse, për kundrazi, nëse ne dëshirojmë që mos të përbalemi me ndonjë rritje të pa dëshirushme të numrit të rasteve, që mos na përsëritet korriku a...
pyetje nëse po na dëgjojnë. E rrit mundësin që e infekcionit të bashkë infekcionit ose infekcionit të përsëritur me COVID dhe natyrisht a kjo do të rezultoj me komplikime apo ndërlikime ma të randa të smundjes. Gjithse si se në këta mujtë e din ftoft pra të këti sezoni, njerëzit që ndrojnë në ambjente të mbyllura ma tjepër, në ambjente të pa aerosura mirë, të pa ventilume mirë, dhe kjo është tonë mundësin po ashtu që infekcioni me COVID të rritet. Prandaj ne, unë mendoj që tani duhet të jemi të shumë të kujdesshëm që gjatë këtyne mujve, mos të hupim durimin dhe në mënyrë që ta majmë ne një trend aktual të numrit të rasteve me infekcion me COVID. Për ndryshe, doktor, shofim që është shtuar edhe kontrolat më të mëdhaja dhe të inspektorve në për lokalet të ndryshme, pas taj policia bën një kontrol të rheqit vrejtjes më të mëdhaja dhe po bëhet mirë kjo që ta mbajmë në kontrol. Besoj gjatë kësej periudhe 7 mujore ne kemi përvu gjithë gjo, kemi përvoja nga qytetarët qoftë përvoja shëndetësore me COVID. Kemi pas të rastën kur ne kemi neglizhue situatën, kur nuk kemi respektu masat mbrojtëse, kemi pas rritje enorme të numre të rastët. Absolute, kemi pagu atë me një shtim të numre të rastët, me rastët të randa, me rritje të numre të vdekjeve. Kemi pas rastën kur e kemi fillu me qenë të kujdeshëm në respektimin e këtyre masave, kur institucionet shtetënore kanë fillu monitorimin e zbatimin të këtyre masave, dhe gjithë kjo ka rezultue me një ullje të numrit të rasteve. Dhe tash në ndodhemi pra para një situate të zgjedhës tonë, unë mendoj me gjithë atë që nuk duhet të hupim durimin, njërë që kjo mos të na kushtoj me forma të randat smundjes, pa diskutim edhe me mundësin e rritjes e numrit të vdekjeve, të respektojmë pra masat mbrojtëse, të imajmë këto maska, të ju ikim të ubimeve të panë e mashme, të respektojmë distancën, njërë që këj numër i rasteve të jetë sa maj pak. Shqo unë personalisht mendoj, se ne nuk mund të zgjidhim probleme në COVID-i duke ikë prej virus, mirë po duke u përbalë me virus. Mirë po kjo përbalje duhet me qenë përbalje njërë të menqem, dhe kjo do të tëtë, njërë të disiplinume, njërë të kujdeshme, duke e respektu virusin, duke edhe na i gjithë i kërku pikat e dopta të virusit, si kurse edhe aj që i kërkon pikat e dopta të ne. Dhe këto pikat dopta të virusit është respektimi i këtyre masave, kjo nuk do të që ne eliminojmë plëtsisht, por ullin e numrit të rasteve mund ta bojmë njërë të dukshme. Doktor, për fund, kemi kapacitetet e duhura për të vazhduar këtë luftë me COVID-19? Për një numër të rasteve aktual që shekem dhe për një numër të shtumë të rasteve të konsiderushëm gjithësi që ne kemi numër aktual të qoftë të shtretërve, kemi kapacitete rezerve dhe ne kemi planifikim që me
hapë dhe kapacitetet reja që besoj janë procedura sipër që së shpeti do të ketë kapacitetet e mjaftueshme hapsinore, gjithsesi edhe kapacitetet profesionale, pra shëndetësore, mjek, veç do të jenë të mjaftueshëm për një të ardhme të shpejtë. Të shohim, doktor, nëse kemi ndonjë pyetje nga Merita atje në studio, për ndryshe nga ana ime, ky ishte bashkëbisedimi me doktorin Sali Ahmeti. Besoj që i that gjitha mënyrë shumë qartë, doktori i spjegoj gjitha detajet, është dhe fundi i kësaj bisede, ku ne kemi të limituar, vetëm më mbetë që t'ju falenderoj për këtë bisedë.